Ma zotin Veliaj, kryetar të Bashkisë Tiranës në ceremoninë e emërtimit të rrugës Gjergj Kastrioti Skënderbeu në New York. Provoj këta shkopin nëse mund t'i thysh. Edhe Gjoni i vogël mund t'i thyen të shkopin. Ndërkohë që Gjonit, kur i tha, shiko nëse i bënd gjithë shkopin bashk. A mund t'i thysh, kur ne jemi bashk, ne jemi si jeta, trojnë të Gjonit, pa thyshëm. Kur ne nuk ndajemi në Logore, kur ne sot jemi nga Shqipria, nga Malizi, nga Kosova, nga Preshevë, nga Maqedonia, nga Shqipria, ne jemi bashk dhe jemi të pa thyshëm. Ju lumshin duart, rrugë të kombe unë. Dhe kur kujtoj punën e makut dhe faktin që vërëm për para pak ditësh ishte rruga Fanoli, rruga Fanoli. Vetëm në Amerikë mundi Fanoli të botuar dhe historinë e Skënderbeut. Historia e Skënderbeut të botuar në Amerikë në 1921-shin. Se që në atë vit ishte ky vend i mundësive. Ishte ky vend ku gjithë respektohen. Ndaj sot jam i lumtur që Fanoli që shkoi historinë e Skënderbeut dhe Skënderbeu që e bëri historinë e lavdishme janë të dy bashkë në rrugët e New Yorkut. Është komplimenti më i madh, komplimenti më i madh që për një komunitet si komuniteti ynë vire kryetari i bashkisë New Yorkut dhe senatori i New Yorkut dhe kongresmeni juaj, sepse kombi ynë i ka bërë vend vetes me punë, me djerës dhe me merit. Rrofshi shqiptarët kudo që janë edhe rrofshi komuniteti ynë. Ju falenderoj gjithë nga zemra dhe ju mirëpres në Tiranë për pushimet e verës. Falenderoj. Mendi kur kryetarin e bashkisë